Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan ndodhet në Tiranë si pjesë e një vizite zyrtare disa orëshe në kryeqytetin shqiptar, një vizite e cila do të prodhoi edhe në nënshkrimin e tre marrëveshjeve për cilat do të flasim në vazhdim, ashtu sikurse do diskutojmë mbi rëndësinë e vizitës së Erdogan në Shqipëri për raportin mes dy vendeve, por edhe për inaugurimin e xhamisë së Namazgjas. Shteti Floridas është prekur nga uragani më shkatërrimtar i shekullit duke krijuar një situatë katastrofike. Raportohen jetë të humbura dhe gati 2 milion biznese e banesa të mbetura pa energji elektrike, si pasoj e stuhisë e cila shkaktoi erëra me shpejtësi deri 193 km në orë. Ne do të lidhemi me shqiptarët të cilët janë të bllokuar në këtë situatë të zakonshme. Do të kemi shumë tema për të diskutuar, këto janë disa prej tyre, por vëmendje më të madhe do ta marr patjetër vizita e presidentit turk Erdogan, teksa minut pas minute do të mundet që të pasqyrojmë atë çfarë po ndodh, do të kemi dhe lidhje direkte. Kështu që qëndroni me ne deri në orën 15 me jetë shqiptare. Jemi si çdo ditë të dashur miq drejt për së drejti në RTSHNI HD, por na gjeni edhe në rrjetet tona sociale në Facebook, Instagram, YouTube, TikTok dhe në webin zyrtar rtsh.al. Do të bëhemi gati më njëherë të mirpresim të ftuarit e parë, ndjekim me sertin. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan mbërriti në Shqipëri ku u prit nga ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Nga zëvendës kryeministria Belinda Balluku, ministri i brendshëm Ervin Hoxha dhe ministri i kulturës dhe inovacionit Blendi Gonxhe. Presidenti turk shoqërohet nga bashkëshortja e tij Emine Erdogan. Me njëherë më pas, priten në presidencën e Shqipërisë nga kreu i shtetit Bajram Begaj. Në orën 16:50, Erdogan pritet që të inaugurojë xhamin e Namazgjas në kryeqytet, xhamia më e madhe në Ballkan. Sipas agjendës së parashikuar, në këtë momente po mbahet mbledhja e Këshillit të Bashkëqendrimit të nivelit të lartë. Ndërkohë, është parashikuar edhe ceremonia e firmosjes së marrëveshjeve. Në orën 14 deri në orën 14:30, presidenti turk Erdogan dhe kryeministri shqiptar Edi Rama do të jenë në një deklaratë për mediat. Rreth orës 16:30 pritet që të nisë edhe ceremonia e inaugurimit të xhamisë Namazgjas. Për mbarvajtjen e vizitës shtetërore të presidentit turk, janë marrë masa sigurie. Në total, mbi 700 forca policie janë angazhuar në mbarvajtjen e rendit dhe të sigurisë gjatë vizitës së presidentit turk. 700 forca policie që përfshin antiterrorin, gardën, FNSH-n, RENEA-n, efektiv të rendit, por edhe të policisë rrugore të Tiranës, janë dislokuar në terren, po ashtu edhe shish do të ketë agjent të shumtë në terren. Masat e ndërmarra nga policia e shtetit janë në bashkëpunim me agjensitë ligjzbatuese turke. Shoqërimi i presidentit Erdogan dhe siguria e tij bëhet nga grupi i posaçëm i eskortës së tij të sigurisë, mbështetur edhe nga Garda e Republikës dhe RENEA. Ndërkohë, nga Ankaraja kanë bërritur efektiv të gardës turke dhe gjithashtu edhe shërbimet sekrete nga ky vend. Ju prezantoj me të ftuarit në studio, por edhe përmes lidhjeve të drejtë për drejtë her pas here gjatë programit, ju prezantoj së pari me gazetarin dhe analistin zotin Mentor Kikia. Përshëndetje, mirëserdhë. Përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi që jeni me ne. Ju prezantoj gjithashtu me Hoxhën Hajreddin Dizdari. Përshëndetje, mirëserdhë. Edhe faleminderit ftesë. Më në fund në studio, se gjithmonë kemi komunikuar në distancë. Kënaqësi edhe për ne. Faleminderit. Ju prezantoj gjithashtu me zotin Boras Dukali, kryetari i Shoqatës Vatra e Shqiptarëve në Stamboll. Përshëndetje, mirëserdhë. Përshëndetje, mirësove gjeta. Faleminderit. Një pyetje të shpejtë përpara se të shtrohemi në bisedë. Vizita juaj në Tiranë, në Shqipëri është në kuadër të vizitës Erdogan apo ishit rastisët në Tiranë? Kam rastisur sepse kam ardhur për një summit, për një konferencë tjetër të diasporës, këtu me atë po angazhohemi. Kështu që kokat e mëdha të Turqisë më duket po kanë gjetur të njëjtën kohë për të ardhur. Po. Vërtet ashtu. Të gjithë të nga Turqia. Po. Vetëm këtu jemi gjithmonë. Po, sigurisht ju vini dhe shkoni shpesh. Zoti Kikia, nisim bashkë për të kuptuar cila është rëndësia e kësaj vizite për herë të dytë të presidentit turk Erdogan në Shqipëri. Padyshim që vizita një presidenti turk është rëndësishme, sepse Turqia me gjithë historinë dhe me gjithë konspiracionet që ne mund të kemi si shoqëri, Turqia është një partner shumë i rëndësishëm strategjik, politik, ekonomik, ushtarak,
është një nga antarët më potent të Aleancës Atlantikut Veriorë të NATO-s. Kështu që marrëdhëniet mes dy vendeve janë absolutisht shumë të rëndësishme. Turqia ka një rol në rritje në rajon dhe roli saj ka qenë në një farë mënyre ekuilibrues në problemet që shqiptarët kanë patur në tërsi me greket apo slavët dhe në këtë kuadër merë sërish një tjetër rëndësi. Me gjitha të vizita e sot me më shumë se sa ekonomike dhe politike ka rëndësin e përfundimit le themi të një ngërçi që lidhet me qasjet apo raportet fetare për shkak se qeveria turke është donatore e ngritjes së xhamis më të madhe në Tiranë, xhamisë Namazgjas dhe si pasoj e ngërçeve që kishte dhe ka qeveria turke me leadershipin e komunitetit musliman, kishte mbetur pezull për t'u hapur, për t'u përuruar, për t'u vënë në shërbim komunitetit musliman për të ushtruar aty rritet fetare. Kështu që kjo vizit shënon edhe fundin e kësaj epoke, le të themi. Po, po çfarë ka ndodhur mendoni ju, zoti Kiki, a është dhënë një zgjidhje, janë sheshuar këto problematika se duket që është pra kundër kreut të komunitetit musliman shqiptar, kundër qasjes që ka komuniteti musliman, duke i konsideruar pasher edhe si mbështetës të atyre që turqit i konsiderojnë si terrorist, paktën kështu shpreh Erdogan në vitin 2022 kur ishte për herë të parë. Me sa duket është gjetur një artific për të dhënë zgjidhje këtij ngërçi, pasi në një farë mënyre nga autoritetet turke është kërkuar që të ndërhyhet nga qeveria shqiptare për të larguar ata që quhen gylenistët. Por qeveria shqiptare ka refuzuar të interferoj në çështjet e brendshme të komuniteti fetar, por ndërkohë edhe mbajtja penge xhamis nuk është parë si një zgjidhje, kështu që është gjetur një artific krijimi një fondacioni të përbashkët jashtë juridiksionit të leadershipit të komunitetit musliman si institucion dhe menaxhimit të saj nga ky fondacion me drejtues kryemiftiun e Tiranës. Tashi për te teorive konspirative dhe asaj që mund të shihet në prapasken, komuniteti musliman është shfaqur pranues ndaj kësaj zgjidhjeje, vetëm për të dhënë fund pritjes dhe për të për të hapur dyert të xhamisë për besimtarët. Ama kreu i KMSH-s nuk do të jetë sot, ë? Zoti Hoxha, ë, duam edhe këndvështrimin tuaj. Kjo tregon që përtej zgjidhjes që është gjetur për xhamin, ky lloj mospranimi vazhdon përderisa në ceremoni sërish nuk do të ketë një përfaqësi nga drejtuesit e komunitetit musliman. Pra duke që ka një përçarje në komunitet, kreu i komunitetit musliman nuk do të jetë sot në ceremoninë e inaugurimit të namis më të madhe në vend, xhamisë Namazgjas, por nga ana tjetër do të jetë kryemyftiu brenda komunitetit tuaj. Si është parë kjo lëvizje dhe është zgjitur mund të themi ai ngërshi që le të themi Erdogan ka krijuar me kërkesat e tij ndaj komunitetit musliman në Shqipëri? Shiko, unë të them të drejtën e kam parë që i është dhënë shumë vëmendje diçka që është më pak e rëndësishme sesa fakti që po hapet xhamia Namazgjas. Nga aspekti fetar flasim, për atë dhe që unë jam këtu, ndërtimi i një xhamie ka shpërblim të madh për besimtarin që kontribon në ndërtimin e saj. Dhe Namazgjaja është kontribut i popullit turk për popullin shqiptar në aspektin fetar. Po çfarë konsideroni ju si pak të rëndësishme në këtë fond? Ja, ta shpjegoj. Dhe besimtarët musliman shqiptar kanë pritur me shumë durim për vite me radhë që ta kishin dhe ata një objekt kulti që le të themi i përfaqësonte denjësisht, duke qenë që dhe nga aspekti fetar janë një shumicë, pra janë shumicë në Shqipëri. Ne kemi pritur me durim, kemi parë që janë ndërtuar objekte të kultit fetare me radhë, pra duke filluar nga objekti ortodoks, katolik, gjithashtu edhe bekashan. Dhe
të them të drejtën, kjo për ne është ditë feste, që është e vërtetë, sepse po hapet një xhami për cilën ne kemi nevojë. Të gjitha xhamit e Tiranës, besoj që i keni vënë janë të tej mbushura. Shumica prej tyre besimtarët falen jashtë, falen në rrugë, edhe kur ka shi, shtrojnë diçka në tokë. Pra kjo ka qenë realisht e nevojshme, flasim për atë që ne kemi patur nevojë. Pastaj për sa i përket procedurave, protokolleve që ndiqen, mënyrave se si realizohen punët. Pa, jeni ju, zoti Dizdari, plotësisht të kënaqur, sepse sigurisht ju thatë sot është një ditë feste, pra ndërtojt një xhami me madhe, jo vetëm në vend, por me sa po lexoja edhe në Balkan me një kapacitet jashtëzakonshëm. Me një bot, po. A jeni ju plotësisht të kënaqur kur ka një ngërç tjetër që lidhet me kreun e komunitetit musliman dhe nuk është pak? Çdo komunitet, të gjitha komunitetet, kanë, si thuash, mos përputhjet e tyre, mos pajtimet e tyre, mendimet e tyre të ndryshme, për të realizuar çështje të ndryshme, nuk mendoj që ka ndonjë komunitet që çdo gjë i shkon vaj. I është dhënë një z, pra i është dhënë një fokus më i madh se sa duhet i jepej një problematike të caktuar që për mendimin tim duhet ishte zgjidhur në familjen e saj, pra në heshtje duhet ishte dhënë një zgjidhje që të njerëzit të mos diskutonin për një çështje. Po a kishte realisht mundësi të zgjidhet dhe si e keni parë ju faktin që sot le të themi kreu i komunitetit musliman ka zgjedhur të mos jetë në ceremoninë e inaugurimit? Po të tilla ceremoni kanë protokollet e tyre, të tilla ceremoni kanë mënyrat se si ato zhvillohen, se si ato organizohen. Besoj që vet ata të cilët janë përgjegjës japin, si thua, i përgjigjen këtyre pyetjeve, unë nuk e kam përgjegjësinë apo dhe pozitën si klerit pjesht. Për t'ju përgjigjur nëse ata e kanë parë apo jo të arsyeshme të jenë prezent, besoj që dhe duhet të presim, sepse nuk një përfaqësues ka padyshim komuniteti musliman, por mendoj që të tilla problematike janë diskutuar jashtë masë shumë dhe kanë dalë nga ajo që quhet problematikat e familjes së një komuniteti të caktuar. Ma besoni çdo komunitet ka mospërputhjet e tij në çështje nga më të ndryshme. Zoti Kikia, duke sigur po e relativizon pak Hoxha situatën, duhet të themi vërtet që është një moment shumë i rëndësishëm për komunitetin musliman, pavarësisht është apo jo kreu i komunitetit në xhami për gjithë besimtarët. Për gjithë besimtarët musliman, padyshim. Për gjithë besimtarët musliman. Padyshim që zotëria është i prirur të mos ekspozojë probleme që lidhen me leadershipin, veçanërisht në një ditë ku padyshim unë nuk jam një predikues jashtë një feje, pra nuk i frekuentoj institucionet fetare, por publikisht me median time sociale bëra një urim për besimtarët musliman, pasi ne jemi një shkall kaq toleranta sa askush prej nesh nuk i intereson të cilës feje i ka miqt, shokët me të cilët punon, ndan në shoqërinë, ndan kohën e kështu me radhë. Ja kemi arritur kësaj dite. Kështu që është një ditë feste, realisht. Dhe në një ditë feste si kjo për të hapur një shtëpi të madhe për besimtarët musliman që realisht ka munguar dhe për te qasjes politike që komuniteti musliman është më i madhi, komunitetet tjera fetare kanë qenë më privilegjuara në drejtim të investimeve. Kisha ortodokse është investuar maksimalisht në Tiranë me dy katedrale gjiganda, ajo katolike gjithashtu dhe komuniteti musliman përveç xhamive të vogla të ndërtuara në përlagje apo një pjesë prej tyre të trashëguara, kishte mungesë të kësaj infrastrukture. Absolutisht, të gjitha komunitetet e besimit kanë të drejtën e tyre të ushtrojnë. Kjo është tjetër diskutim. Diskutimi që ngrihet është ngërçi që është krijuar. Ajo që vazhdoi mendoj që mbetet në ngërç, është një lloj ngërçi, s'po dua të shkoj në përcaktime apo për kufizime disi më të ashpra, për një lloj ngërçi mes rrymave të ndryshme, të cilat në mesin e besimtarëve musliman kanë qenë disi më theksuar dhe kjo është reflektuar edhe në garën për zgjedhjen e drejtuesve të komunitetit musliman. Dhe ajo që është më e dukshme apo më e qartë është fakti që në mesin e tyre ka njerëz që etiketohen si mbështetës të gülenizmit, edhe pse në Turqi përplasjet mes autoriteteve shtetërore dhe mbështetësve të gülenit morën trajtat deri të një lufte për shkak të përpjekjeve për një grusht shteti atje. Po. Në Shqipëri nuk kanë qenë interferuar kaq shumë, por njerëz të cilët
ose janë shkolluar, ose janë trajnuar, apo kanë qenë afër Gülenit në Shqipëri, janë konsideruar si të tillë, dhe po të kemi parasysh edhe përpjekjet e vazhdueshme të autoriteteve turke për të ekstraduar apo për të tërhequr nga Shqipëria njerëz që punonin në institucionet arsimore që i përkisnin Gülenit. Pra gjithë kjo histori ka interferuar edhe në drejtimin e komunitetit musliman dhe ne i dim. Unë shpresoj që këto histori të tejkalohen dhe komuniteti musliman në Shqipëri është ai që ka qenë i ka rezistuar përpjekjeve për të interferuar rryma edhe agresive të ardhura nga vende të lindjes mesme ku besimi është edhe më fanatik. Po. Dhe të mbetemi këta që jemi, që kisha është kish, xhamia xhami, shqiptarët janë shqiptarë dhe atë është me gjitha. Absolutisht. Zoti Shtukali, si do ta vlerësonit ju këtë vizitë që zoti Erdogan po mban sot në kryeqytet? Vërtet një vizitë shumë e veçantë, sepse ka një kuptim shumë të madh, sepse kjo xhamia po ndërtohet kjo është Bergati, xhamia më e madhe e Ballkanit. Me katër minare, me motive të kohën e sultanëve. Dhe jo vetëm si një gjami. Nuk është e zakonshme, apo jo, zoti Zukani, jo, që të ndërtojnë gjami me 4 minare? Jo, disa gjami me 1 minare, me 2 minare janë, vetëm në kohën e sultanëve, me 4 minare ishin, si gjami e blu, si disa gjami të kian berë ndërtuar dhe atë kohë. Edhe jo vetëm si një gjami, edhe si një kompleks fetare. Po. Për muslimanizim. Sepse 5.000 veta atje të falen, edhe përsi për tokës 6.000 me 3-4 orë një vend ka, këtu 3-4 parking, edhe 2 ose 3 restorante, 20 dykjane, pra do të shërbej edhe si fondacion, do të ketë rolin edhe të një fondacioni që do të kontribuoj. Pa tjetër, vetë vetën të të qarkulloj, vetë vetën të të mbaj më kembë, edhe aju drejtori shumë mirë të të drejtoj e të të organizoj, sepse ato vlerat, ato gjerat e nevojshmet të të financojen ga ato dykjanet ose ga ato parkingu, ga gjithdo vend. Po, për pare se të shkojmë se qëfar do të ketë xhamia e Namazgjas që shihet si një kompleks multifunksional, rëndësia e vizitës së Erdoganit në vendin tonë, zoti Zukali, si e shihni, edhe qëfar do të thotë kjo për Shqipërinë dhe si është interpretuar, se ju vini dhe nga Turqia? Tani, shqiptarët, Turqia, Shqipërinë e shikon si vete, sepse shqiptarët shumë i duan, shumë i respektojnë, sepse me kindra vjeqare kemi atë miksinë të forte, edhe merdhenjet shtetërore me njeri tjetrin, vërtet jemi shumë aktiv. Vetëm ekonomi jo, edhe me ndima me çdo gjë, edhe në sektorën ushtrisë, edhe jemi bashkë në NATO disa operacione dhe çdo gjë, edhe marrin inisiativ me bashkëpunim, edhe shumë studentët ose njerëzit ki vinë për të marrë mësim fetare ose për të jenë aktiv ose për të mbaruar në universitet, janë shumë aktiv edhe ajo është një gjë shumë e veçante. Kemi shumë uralitëse me Turqinë, doni toni. Me gjitha të japim fjallën gazetarit në Turqi, Sokol Brahaj, i cili do të nasjel një panoram se si po përthyhet në Turqi vizita e zotit Erdogan sot në Shqipëri. Përshëndetje, Brahaj. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Një pasurim shumë të shkurtër se si po raportohet sot në mediat turke ardhja e zotit Erdogan në kryeqytetin shqiptar edhe ndoshta fokusi ku kjo vizitë do të marrë më së shumti vëmendje. Apo në median turke në fakt në ditët e sotme në orët e mëngjesit ka filluar të jetë në lajmet kryesore të gjitha kanaleve edhe pse jo shumë gjatë, sepse informacionet rreth vizites, rreth marrëveshjeve që të bëjnë nuk janë prononcuar e në përpritje të prononcuar në pasit të dalin në një prononcim për media, kryeministri Rama dhe presidenti Erdogan, por media turke e quajnë një vizit shumë të rëndësishëm tek vendi më vëlla, që është në rajonin e Ballkanit, tek shqiptarët, tek vëllezërit tanë, e cilët të inaugurojnë me gjithë këtë takim zyrtar, protokolar që nga presidenti, kryeministri në fund, para se të largohet nga Shqipëria, do të inaugurojnë edhe xhamin e Namazgjas në Tiranë, i cila ka një investim prej mbi 30 milion euro, por nuk është thjesht vetëm një
një tempull allurimi, por është një kompleks shumë i madh që do të shërbej kombit shqiptar dhe popullit shqiptar. Është gjë shumë e rëndësishme, sepse kjo është kërkuar nga populli musliman shqiptar kjo xhami dhe është nderi knasi për Turqinë dhe sidomos për popullin turk dhe komitetin musliman turk që quhet Dianet këtu, që më në fund ja arriti që të jetë në shërbimin e besimtarëve, po ashtu edhe në shërbimin e bizneseve, i cili është një kompleks shumë i madh, një kompleks më të mëdha në Shqipëri, po ashtu edhe si xhami është xhamia më e madhe në Ballkan. Megjithatë, ka pasur një lajm orëve të fundit i cili më pas është hedhur poshtë dhe që ka të bëjë me kryemyftiun i cili do të drejtojë do të udhëheqë këtë xhami, është përfolur se ai do të vinte nga Turqia dhe bëjë fjalë për Enes Bastur, por ditën e sotme thuhet se Bastur e ka hequr nga njoftimet publikimin e tij që ka bërë në rrjetet sociale. Çfarë mund të na thuash në lidhje me këtë lajm, me këtë fakt? Apo, në fakt, menaxhimi xhamis si pas kushtetutës shqiptare, po ashtu edhe statusit të komunitetit musliman shqiptar, çdo gjë vetë qeveriset nga vetë komunitetin musliman shqiptar, nëse kthehemi tre dekada gjysmë parë kur erdhi liria e feve në Shqipëri, deri në 11 shtator, ne kemi pas, si Shqipëri kemi pas probleme me rrymat vehabiste, selefiste, gjërat e tjera, për me 11 shtator e mrapa në mos gaboj, kërë ishte kryeministri Zoti Rama, i hoqën të gjitha xhamit, të gjithë vend adhurimet e muslimanëve, i takoj në KMSH, se po ashtu edhe në lidhe me këtë pytin që bëtë këmë atë Basturin, është kjo që Turqia ka marveshje nga ana e religionit, besimeve, po me Gjermaninë, me Suedinë, me Austrinë, me Spanjën e me shumë vendet të tjera të Bashkimit Evropian dhe në bazë të marveshjes ndërshtetërore dhe jo ndër komuniteteve muslimane, por në bazë ndërshtetërore që i lejon që të jetë një imam prisi i xhamis, po jo administratori i xhamis atje. Kjo duhet nënvizuar mirë dhe ai që bëhet për personin që bëhet në fjalë është një djalë i ri i cili ka zërin më të bukur dhe ka fituar çmimin e parë në Turqinë këtë vit për 2024 që e kënon ezanin që çdo xhami e kënon 5 herë në ditë ezanin mëngjes drejt i kindi akşam dhe pas akşamit është ka zërin më të bukur dhe ai sipas të dhënave zyrtare në fakt edhe në prononcimet në mediat për qeveritarën e Turqi, ai do të jetë sot atje ku do të bëhen edhe lutjen e muslimanëve kur hapet, kur inaugurohet një xhami. Por ndërkohë, pse është fshirë postimi? Këtë duam të kuptojmë. Pra pse ka ndodhur fshirja e postimit që tregon një lloj tërheqje ose ku diun, një tërheqje veshi, sepse është bërë publik lajmi apo ka ndryshuar rrethanat? Çfarë është komentuar atje? Çfarë do të thotë kjo lëvizje? Të gjitha janë të mundshme, në këtë temë të bëhen spekulimet të mundshme, por sipas gazetave që janë proqeveritare, trajtojnë këtë ndryshe jo në aspektin sikur e trajtojnë media shqiptare, ku thonë që ky do të jetë në praninë hapjes së xhamis atje dhe do të jetë muezini, yani muezini ai që këndon ezanin i kësaj xhamie dhe jo prirësi i xhamis, por nëse tani kemi një marrëveshje ku tashmë janë kokë me kokë kryeministri Rama dhe presidenti Erdogan dhe kanë arritur në një përveshje të tillë që ai të jetë aty, atëherë ai mund të jetë aty, por jo imami i parë, domethënë jo prisi i parë i xhamis, por një ndër prisat e xhamis do të jetë aty. Nëse bëhet marrëveshje ndërshtetërore, sepse vetë kushtetuta shqiptare, po ashtu edhe turke nuk lejon këtë nëse nuk bëhet marrëveshje ndërshtetërore, ndërqeveritare, atë të bëhet për marrëveshje, me të më të drejtën ende nuk kemi të dhëna, por pasi të dalin zyrtare mund të komentojmë krejt ndryshe, por ai zëtëria në fjalë është një që këndon shumë bukur ezanin, ka ezanin më të bukur dhe për këtë arsye do të jetë aty. Sot pavarësisht unë nuk e kam konfirmuar që me të vërtetë është tashmë në delegacion apo jo, pasi fjalë që ka hequr nga postimet në rrjetet tina sociale, por ai pritet që të jetë aty, që ta shohim në fakt në orët e para, por më saktë kemi pa në live këtë delegacion e saj, nuk më ka rënë sy ai djali ende, por që ta shohim në vazhdim. Ndërkohë koleg
kam një ngacmim tjetër në lidhje me debatin që ka patur në vendin ton sa i takon inaugurimit të xhamis, nisi në 2015, priti 10 vite që të gati 10 vite që të inaugurohej. A ka patur diskutime në median turke atje në lidhje me deklaratat e Erdogan në vizitën e fundit që pati në Shqipëri që do pres të sheshohet ose të jepet një zgjidhje situatës përpara se të inaugurohet xhamia, duke konsideruar komunitetin musliman me element të bylinistëve brenda saj ose të ndikuar të paktën. Ka patur një koment në median turke në lidhje me këtë? Po, ka pas, ka të vazhdueshmëria e këtyre komenteve, këtyre shkrimeve, debateve televizive, është aktuale, sidomos kur janë vizitat e nivelit të lartë qoftë ministror apo presidencial, këtë debatohen shumë në median turke, ku media turke, por edhe siç e shohim edhe në rëndësime zyrtare të presidentit Erdogan apo të Hakan Fidanit apo të ish ministrit të punëve të jashtme Lut Çavuşoğlu përpara, agjenda e parë se mund ta quaj unë vetë sokol që retorika e parë e shtetit turk është FETÖ, ja FETÖ organizatë terroriste e Fethullah Gülen-i quhet në Turqi dhe ata thonë që është Komuniteti Musliman Shqiptar është totalisht jo në ndikimin e fetës, por i përket fetës, të gjithë antarët këshilli i tyre është me fetën, dhe për këtë arsye, nga që Turqia atë ka në libër në kush, listën e parë të terrorizmit është FETÖ dhe PKK-ja, për këtë arsye, Turqia nuk shpe, por se ka ngel 4-5 vite që nuk është inauguruar xhamia, kë ka qenë sebebi kryesor, shkaku kryesor që mos të inaugurohet, dhe më tha mos të jetë presidenti turk aty me gjithë në kratë me një fetogji, që quhet turqisht fetogji, që quhet me një Fethullah, me një përkrahës ose një pushtar të Fethullah Gülen-it. Më duket që takimi që ishte në New York para ca ditëve kokë për kokë në shtëpi turke, Turkish House në New York, takimi Erdogan Rama, atë kanë ra dakord që të menjanojnë kryetarin Bujar Spahiu dhe të vende një mëfti që është anti-gülenist me kjoja, dhe më thanë kjo është në shumë është politike, është diplomatike dhe jo fetare, nuk ka lidhe fare me besim me kjo qeshtje, por si që ta që pak më parë që retorikat tashmë prej 2015, kohë 2006, ditë dhe soshme, të shtetit turkë, qeveritarëve turkë janë po të njëjtën dhe pritë dhe më thanë edhe në fjalimin kur të prononcohen para medjave presidenti Erdogan dhe kryeministri Rama, po të njëjtat retorikë të ndjojmë edhe nga fjalimet e presidentit Erdogan. Ndërkohë kam dhe një ngacmim të fundit, nuk e njoh shumë mirë protokollin dhe nuk i di se si i kryen vizitat zyrtare presidenti turk Erdogan, po shoqërohen nga bashkëshortja. Çfarë do të thotë kjo? Po lexoja disa komente që këtë gjë e bën vetëm kur shkon në vendet mike. Nuk e di si është e vërteta. Po, fakt, unë ka një qerek shekulli që jam në Turqi dhe kam qenë shumë pranë dhe kam qenë edhe në disa herë në delegacione të tilla si përkthyes, jo si gazetar, por si përkthyes, në shumë herë, janë në disa vende. Këtë të regojnë që nëse presidenti Zoti Erdogan e merë zonjën e parë, zonjën e minë me vete, është shkonë si me shku në shtëpinë e vetë. Kjo është një gjestë që nuk e bandë gjithandej, biles këtë gjestë nuk e bandë në shumë vendet tjera që mund të quajmë muslimane, apo dhe në rajon. Kështu që duhet a marim si një vlerësim të madhë për vendin tonë? Është një vlerësim shumë rëndësishëm, sepse Erdogani nuk shkonë në familjen tek ato që nuk e ndije vetën si në shtëpinë e vetë, dhe të ta theksoj dhe këtë që edhe miku im zoti Zukali e din shumë mirë që Erdogani në parlamentin turk, edhe pasi u bë president edhe mrapa shumë herë, po edhe në parlamentin e Shqipërisë ka thënë shumë herë dhe thotë gjithandej që unë jam rrëtur në prehen një nane shqiptare dhe miqtë më të mirë të Erdoganit, qoftë në Shqipëri apo në Kosovë, në të gjitha treva shqiptare, janë shqiptarët, dhe kur bëhet fjalë për shqiptarët, Erdogani ka një qasje krejt të ndryshme, vetë nga personalitetit i dhe nga pozitat që është lider dhe është politikan, por ka një romantizem krejt të sinqert, të mirë, të pasër për shqiptarët, ku tashmë dihet shumë mirë që ka 22 vite në qeveri, ku kemi ndryshuar 3 kryeministra në Shqipëri, po ashtu ishte shumë marrëdhëniet vllazërore dhe familjare me zotin Fatosnana, po ashtu edhe me zotin Sali Berisha, po ashtu edhe me Edi Rama. Këto janë tjera kurse nëse ma lejoni të thoni një fjalë, kjo organizata FETÖ
quhet në Turqi apo edhe problemet e tjera që okay, normalisht që qytetë shqiptar dhe kryeministri i Rama ka ndime jo të gjitha që përputhen me mendimet apo me dëshirat e Erdoganit, por janë aq të vogla sa që bashkëpunimin, vllazërimin, marrëdhëniet diplomatike, politike, ushtarake, të gjitha aspektet nuk mund të ndikojnë si janë negative në marrëdhëniet mes Turqisë dhe Shqipërisë, Turqisë dhe kombi shqiptar, më thënë mes Turqisë dhe kombi shqiptar, se si që dihet, ne jemi shqiptarët në Turqi është numri më i madh në kundër të botë, bile se dhe ma shumë se sa me mbjithë shqiptarët e Shqipërisë të Kosovës e Maqedonisë bashkë, janë në Turqi, janë shtetë formues që nga liderët e parë, nga gjuha, nga arkitektura, nga ushtria, nga të gjitha, dhe këta janë shumë pozitive, kurse ajo që kritikohet për shembull në median në median shqiptare që kolegët tanë turqë mundohen që të jepshin një përgjigje këtu që pse Erdogani bën vetëm xhamia në Shqipëri dhe në Serbi bën investime, këtë shohin totalisht varës nga shqipet kjo, por siç dihet kemi mbi 3.5 miliard shkëmbime tregtare ekonomike, investime të drejtë për drejtë, domethënë me edhe nga punësimi i kompanive turke në Shqipëri është sa dy fishi i punësimit të kompanive turke në Serbi. Për këtë arsye, unë edhe, si që është edhe Zoti Zykali, aty që ne jemi përfaqësues, jemi disa, jemi pjesë e diasporës tonë të, po jemi përfaqësues e diasporës shqiptare, dhe në këtë temë, edhe për teritorin tonë shqiptar, dua të them që shqiptarët janë shumë të fortë, dhe këtë dhe të tregoj një fakt sonde, që edhe Zoti Bora Zukali e din shumë mirë që delegacioni i ARC që do vinte sot në Shqipëri dje në orët e pasdites ka qenë shumë i ngushtë me thënë të drejtën, por në informacionin që kam marr unë tek miqtë e mi, tek burimet e mia pranë presidentit Erdogan, e zgjerua 400% delegacioni i djeshëm, sepse në dje në orët e pasdites në ora 4-5 në orë lokale turke ka qenë delegacion shumë i vogël ku të gjithë ato që të ikshin për Beograd, por të gjithë ajo, citojnë me kuptimin e mirë të fjales, dhe më thanë presioni i medjave shqiptare, ka bërë që Erdogani ta zgjeroj edhe 4-5 fishin e delegacionit të ti, ku kemi shumë miqe shokë. Po sa, sa fjasin, sa është shifra për ta kuptuar, kolegë, sa është shifra, sa shkon? Kemi mbi 200. Mbi 200? Në kemi mbi 200 persona në delegacionin e saj, në Serbia shkojnë edhe pak më shpejt sepse është bërë programi shumë përpara. E kuptoj. Në atje dhe kanë një forum ekonomik i cili është përgatitur para 3 muajve, dhe ditët e fundit tek. E qartë. Edhe kjo që marrëdhëniet shqiptare normalisht që në është ata nga që dhe inaugurimi i një xhamisë më të madhe në media mund të flitet ndryshe, çdo kush ka mendimin e vet, është e drejta e fjalës çdo kujt, por ajo është vetëm thjesht një inaugurim. Turqia, investimet e Turqisë në Shqipëri nuk janë vetëm gjamia, apo janë spitale, janë në tyre. Po, sigurisht, sigurisht. Edhe nga ana ushtarake, kontingenti më i madh që përgatitet për ushtri, doktorë të ushtrisë, polici dhe forcat e sigurisë, në të gjithë kandidatës e kemi në Turqi. Sokol, faleminderit shumë për të gjithë informacionin që na përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndesim nga Tirana. Nga Turqia, po, faleminderit. Nga Izmiri, kam përshtypjen, duhet jetë Sokoli, nëse nuk gaboj. I kam qejf këto ngacmime të roz, Zoti Kikia, bashk, për bashkëshorten e presidentit, që e merë vetëm kur vjen në vënde që i konsideron si familje, si shtëpi. Kjo dëshmon edhe njërë tjetë, mardhënjën mes... Kuriozitet ishte, edhe për ne, një fakt që doli së fundin. Dhe në vizitën e kaluar ka qenë me bashkëshorten. Pra, do të thotë që në vëndet mike që i konsideron familje, shkon me bashkëshorten. Kjo të regon lidin afer të që kanë dy vëndet. Nëse është kështu, pa tjetër që po. Vështë si ajo ftesat që kemi ne, kur naftojnë dikur, shkon vetëm burri, pa kur është me afer, shkon burri grua. Okej, po me gjitha të pse thoni duket se kështu? Nuk jeni bindur për mardhënjën e ngusht, për partneritetin që ka Shqipëria me Turqinë? Që raportet ekonomike, politike, shtarake të Shqipërisë me Turqinë janë jo ndër më të ngushtat, por janë edhe shumë të rëndësishme. Dhe thash për tej, se në qasjen publike të komunikimit në Shqipërinë, shikojmë njerëz që e shikojnë afrimin e madh, qoftë fetar, qoftë politik,
duke parë backgroundin politik të Erdoganit në vendin e tij, standardet demokratike të Turqisë, apo historinë ku për te asaj që thuhet raporte miqësore, Shqipëria ka qenë një vend i okupuar për 4 shekuj gjysmë. Pra për te i kësaj, Shqipëria nuk ka luksin të mund të thotë sot poshtë Turqia, poshtë Amerika, po. Sepse s'po na lë rehat, poshtë dhe Gjermania, dhe pastaj hajtë ngrenë flamurin e pavarësisë nga çdo gjë. Pa në këtë këndvështrim, raportet me Turqin po. Janë në mënyrë absolute shumë të rëndësishme. Pastaj, problemet e tjera nuk i zgjidhim dot ne, sepse bota është shumë e ngatërruar dhe në qoftë se demokracitë do kishin marrëdhënie vetëm me vendet demokratike, s'do mund kishte interesa të fuqive të mëdha perëndimore në lindjen e mesme, por ne dimë që janë absolutisht shumë të e vërtetë dhe shumë të tensionuara. Ajo që mendoj që do duhet të vazhdoj të jetë e qartë në Shqipëri është qasja politikës ndaj fes. Feja është, Shqipëria është një shtet laik, feja është e vetë qeverisur, komunitetet fetare i zgjedhin vetë drejtuesit e tyre. Ne kemi patur një përpjekje të qeverisë shqiptare dy dekada më parë për të larguar në forma të ndryshme kryepeshkopin e kishës ortodokse. Po. Me idejnë që nuk mund të jetë një shtet as i huaj në rasin konkret grek, por duhet të jetë një shqiptar. Dhe nuk i adolem, edhe në këtë drejtim besoj që politika të duhet të qëndrojë jashtë çdo lloj ndikimi për të diktuar menaxhimin apo leadershipin e komuniteteve fetare. Feja është ndarë, po. Është një gjë shpirtërore, nuk ka të bëjë me vendimet qeverisës. E drejtë, nuk ka të bëjë me shtetin. Po. Kështu që në këtë kuadër duhet vazhdoj të mbetet si e tillë, sepse në fund fundit kjo është pasuri e madhe shoqërisë shqiptare. Dhe pikërisht për këtë fakt do doja të pyesja zotin Dizdari se sa i mirëpritur do të ishte një imam turk i cili do të duhet të drejtonte xhamin e namazgjas. Po ne nuk kemi patur ndonjëherë probleme të tilla me mikpritjen, ne jemi që shqiptarët janë mikpritës, ka disa imam të tjerë, të cilët nuk janë shqiptarë në disa prej xhamive të Shqipërisë. Nuk ka qenë dhe nuk do të jetë ndonjë problem, me sa kam informacion në xhamin e namazgjas. Po pse do duhet një imam turk dhe jo një shqiptar? Aty doja të dilja, pra në xhamin e namazgjas, si thua, kryeimami do të jetë shqiptar, nëse do të vendoset një imam turk që nuk dim akoma diçka zyrtare të deklaruar, besoj që do të ishte më së shumti për ndihmën apo për suportin që zakonisht xhamit e mëdhaja kanë nevojë për zvendësime, duke qenë që ka shumë njerëz nga njëherë imamët janë të angazhuar me problemet e xhamatit, ka nevojë për një zvendësim në faljen e atyre namazeve të cilat janë pa z, sepse të qenurit 5 herë, pra për të 5 vaktet në xhami merr shumë kohë dhe nganjëherë kthehet edhe në vështirësi për vetë imamin e xhamis, që mund të jetë xhami e madhe, për të zgjidhur ato situash nevoja që ka administrative, të themi. Le të themi, çështja administrative, po ndoshta edhe më pak se kaq. Pra imami i cili do të kryej rolin kryesor do të jetë shqiptar. Pra për ju nuk do krijonte krizë në asnjë rast ardhja e një imami nga Turqia. Absolutisht, kjo nuk është diçka e re për Shqipërinë, siç e tha dhe zotëria, përpara kemi si thua, persona të cilat janë në pozicion e klerit në fe të tjera në Shqipëri që janë të huaj, që janë ndoshta nga Spanja apo nga vende nga Italia apo nga vende të tjera, të cilat kryejnë atë funksionin e tyre. Për ne si shqiptar kjo nuk ka qenë problematike për sa kohë kemi bashkëpunim dhe mbarvajtje të punëve. Hoxh, më lejoni që t'ju bëj një pyetje duke guxuar pak për te temës së ditës sotme, por që lidhet, ajo që u fol zyrtarisht nuk e di, që Erdogan nuk do të takohet ose nuk do të jetë pranishëm kreu i komunitetit musliman shqiptar, por do të takoj Babamondin. Nuk e di nëse si e keni parë ju lëvizjen e fundit ose atë çfarë e ka konsideruar kryeministri i vendit si një nismë të një shteti bektashi brenda shtetit shqiptar. Si e keni parë ju? Tani, kjo është pyetje që merr shumë përgjigje dhe vetë pyetja ishte komplekse. Ju jam i sigurt që do të sillni koncentrat shumë të mirë. Po, për sa i përket, shikoj, unë e përmenda që të tilla ceremoni kanë protokollin e tyre. Thënë, populli i thjesht kur i shikon të tilla gjëra, thotë pse s'u takua këy me këtë, pse s'shkoi të takonte këtë. Çdo ceremoni, çdo megjithatë ka simbolik kjo. Eksakt. Pra, ka protokollin e tyre dhe nëpërmjet protokollit normalisht ka dhe simbolikën aty apo mesazhin që do të dërgoj. Mendoj që mesazhi kryesor është mesazhi i, si thua, bashkëpunimit, mbarvajtjes së punëve, vëllazërisë, afrimitetit. Këto mendoj janë
aja e dëshirës nuk e shini si një shtys për ta krijuar këtë shtet Bektashi? Nuk besoj. Nuk e shini të tillë. Ju vetë si e mendoni krimin e një shteti Bektashi brenda shtetit laik, siç është vendi ynë? Po, mendoj që është diçka që nuk është menduar mirë, kaq më tepër besoj që dohet e proja. Përpara se të zhvillojmë përsëri bisedën në lidhje me argumentin e ditës sot që ka marrë gjithë vëmendjen në vend, do të doja të shkonim në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren e RTS, Rugova Dunisha, të cilën e kemi përpara kryeministrisë. Rugova, përshëndetje dhe deri në ç'moment të zhvillimit të agjendës së përbashkët e kemi vizitën e zotit Erdogan? Po, Elona, në fakt në këto momente po zhvillohet edhe takimi me grupet e bashkëpunimit mes të dyja vendeve, pikërisht për të konkretizuar tre marrëveshje të cilat pritet të nënshkruhen ditën e sotme. Vetëm pas 10 minutash do të nënshkruhen marrëveshjet në kryeministri me grupet përkatëse. Janë tre marrëveshje që kanë të bëjnë me fusha të ndryshme, siç është marrëveshja në fushën e arsimit ku Universiteti Teknik i Istanbulit do të hap një deg në Tiranë. Gjithashtu kemi një marrëveshje sa i takon sigurimeve bujqësore, po ashtu kemi edhe një memorandum mes të dyja vendeve sa i takon çështjeve të komunikimit, bëhet fjalë për Agjencinë e Medias në Shqipëri, por edhe kabinetin e komunikimit të presidentit të turk. Janë këto tre marrëveshje të cilat pritet të nënshkruan vetëm pas pak minutash, ndërkohë që pas nënshkrimit të marrëveshjeve kemi gjithashtu edhe një deklaratë të përbashkët përshtyp nga kryeministri Edi Rama dhe presidenti Recep Tayyip Erdogan për të vijuar më pas me agjenden, ku është parashikuar një drek në palatin e brigadave e më pas marrja pjesë të dy liderve në përurimin e xhamisë namaz gjas. Që mund të na thuash për sa i takon delegacionit i cili shoqëron presidentin Erdogan, sepse nga gazetari koleg në Turqi na u raportuaj që është 400 fishuar momentin e fundit. Nuk e di nëse vërehet kjo me sy të lirë. Po, në fakt, kjo është vërejtu që në aeroport pasi kanë mbërritur dy avion për vizitën e Zotit Erdogan këtu në vendin ton. Ka qenë fillimisht një avion në të cilin ishte delegacioni, por më pas ka qenë edhe grupi i ngushtë i presidentit Erdogan dhe vetë ai në një tjetër avion, të cilët kanë mbërritur njëri pas tjetrin në aeroportin Nën Tereza të Rinasit, ku ky i fundit u prit nga ministri jashtëm Igli Hasani dhe zëvendës kryeministra Belinda Balluku. Duhet të thënë, Elona, se përveç delegacioneve ka mjaft përfaqësues të mediave turke, të cilët janë në vendin tonë dhe në këtë moment ndodhen të pranishëm në kryeministri për të marrë pjesë edhe në deklaratën e përbashkët mes të dyja vendeve. Por ajo që vihet re edhe këtu jashtë ambienteve të kryeministrisë është numri i lartë i oficerëve të sigurisë nga të dyja vendet, si Shqipëria, ashtu edhe Turqia, por edhe, le themi, eskorta që e shoqëron zotin Erdogan ditën e sotme është mjaft e gjerë. Çfarë pritet të prodhoi konferenca e zotit Erdogan dhe kryeministrit Rama me intuitën e mprehtë një gazetari? Në fakt, pritet të diskutohen çështje të rëndësishme, siç janë bashkëpunimi mes të dyja vendeve, por jo vetëm, edhe temat të cilat i përkasin aktualitetit politik. Lufta në lindjen e mesme pritet të jetë një nga temat që do të diskutohet ditën e sotme, pasi duhet thënë se kryeministri Edi Rama dhe Turqia kanë, le themi, qasje të ndryshme sa i takon luftës në Izrael. Pritet për të parë se cili do të jetë qëndrimi dhe deklarata e përbashkët përshtyp, por nuk do të mungojë edhe diskutimet në lidhje me çështjen e krijimit të një shteti brenda shtetit, pra shtetit Bektashi. Nisëm këtë që kryeministri Edi Rama e ka lançuar vetëm pak javë më parë. Duhet thënë se edhe në Turqi ndodhet një komunitet i mirë Bektashi dhe pritet që edhe kjo të jetë një nga temat ku do të diskutohet ditën e sotme mes kryeministrit Edi Rama dhe zotit Erdogan. Ndërkohë që edhe temat që kanë të bëjnë me bashkëpunimin ekonomik mes të dyja vendeve, por edhe bashkëpunimin në fushat e tjera siç është fusha e arsimit, nuk do të mungojnë në takimin e tyre dhe në diskutimet e tyre. E qartë, një pyetje nga zoti i Kikia në studio për ty, Rugova. Po. Konferenca e përbashkët në fakt pritet të qartësoj edhe agendën politike dhe ekonomike, pasi
Në duke të parë, kemi menduar, apo kemi kuptuar që është thellësisht fetare kjo vizit. Nga informacionet që mund keni, delegacioni, çfarë dimensioni ekonomik ka për të kuptuar nëse kjo vizit do të ketë edhe atë jahonën e madhe në raportet që krijojnë sipërmarrësit me njëri tjetrin? Ndonë se edhe në media turkë është jeshtë bërë jehon, le themi, përurimit të xhamisë namaz gjas. Presidenti turk në Tiran ka ardhur me ftesë të kryeministrit e Tirana, është një vizit zyrtare, jo pa qëllim është lënë edhe në fund përurimi i xhamisë namaz gjas për të mbyllur kështu ciklin e vizitës së tij në Tiran. Më pas Erdogan do të udhëtojë drejt Serbisë për të diskutuar me presidentin Vučić atje edhe çështje të tjera të cilat kanë të bëjnë me politikën e rajonit, por edhe bashkëpunimin mes të dyja shteteve. Mendoj se deklarata e përbashkët për shtyp jo më kot është quajtur një deklaratë e përbashkët dhe jo konferencë, pasi deri në këto momente, sipas informacioneve të mia, nuk do të lejohen pyetje, pra do të jetë vetëm deklaratë nga ana të dy liderëve dhe do të mbyllet me aq, duke mos lejuar ndoshta mediat që ta çojnë çështjen drejt kahut fetar, por të përqendrohen vetëm në atë çfarë dy liderët do të prodhojnë nga ky takim. Rëgova, faleminderit për gjithë informacionin që na përcolle dhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndesim. Në fakt, përpara se të shkoj tek zoti Zukali, se kam disa pika dhe çështje që na ingriti në diskutim gazetarja. Dua të pyes pak zoti Kikia në lidhje me situatën në lindjen e mesme dhe qasjet që ka Turqia dhe Shqipëria. Shqipëria shkon, po themi, në linjën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në mbrojtje të Izraelit, ndërsa vetëm pak ditë më parë Erdogan tha se Izraeli synon jo vetëm Palestinën, por edhe Anadolin, mund të sulmojë dhe Turqinë. A e vendos në një pozitë vështirë kryeministrin këtej Turqia dhe këtej Amerika me Izraelin? Shiko, Shqipëria ka patur një pozicion të qëndrueshëm në këtë çështje. Shqipëria ka një marrëdhënie të konsoliduar me shtetin e Izraelit, një qasje absolutisht mbështetëse dhe miqësore që nga koha e luftës dytë botërore, kur Shqipëria është ndër vendet e pakta në Europë që ofroi strehim për hebrejt e kërcënuar nga Shfarosja. Motej, politika jashtme shqiptare globale është, le të themi, e ndërthurur me linjën që ndjekin Shtetet e Bashkuara, duke qenë se Shqipëria është një vend që i ka konturuar këto raporte duke ju përafruar atyre të Shteteve të Bashkuara, dhe kjo është reflektuar edhe në konfliktet vazhdueshme që kanë qenë në lindjen e mesme. Shpesh kur ka patur rezoluta edhe për çështjen e Palestinës, Shqipëria ka zgjedhur të abstenojë. Po. Duke u përpjekur të qëndrojë në neutralitet dhe duke patur gjithmonë një qasje pro-amerikane. Padyshim që Turqia ka qenë gjithmonë ekspozuar në drejtim të mbrojtjes së interesave të popujve musliman në lindjen e mesme, dhe kjo është e vetkuptueshme. Po, është ndjes për ndërprerjen, po është pikërisht momenti që presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri Edi Rama po bëhen gati për deklaratën e tyre të përbashkët. Po, dhe kjo është pikërisht momenti në shkrimit të marrëveshjeve të tyre. Me që se jemi këtu tek marrëveshjet, si e keni parë ju, zoti Zukali, në shkrimin e këtyre tre marrëveshjeve që kanë fokus arsimin, kanë fokus bujqësinë, gjithashtu edhe komunikimin, median? Vërtet, marrëveshjet të mirë, të nevojshëm, edhe zoti Rama kur erdhi në Turqi, atë edhe firmosën në Ankara, 6 marrëveshje, edhe për shëndetësinë, edhe për universitetet, për arsimin, edhe për bashkëpunimin, për çdo dega. Kjo miksia se politikat nga dy shtetërore po vazhdon edhe ditë për ditë po arrit edhe marrëveshjet ekonomike, sepse ekonomia kishte 1.2 miliard euro. Tani kanë dëshirë kita shtojnë më të pak të 2 miliard euro. Edhe kjo është një gjë e mirë. Edhe investimet dhe çdo sektor të bëhen. Edhe më së fundi, tani këtu ki kam marrë disa lajme miksore
tot investojnë për sektorin ushtarak, edhe tot këtë Shqipëria dhe Turkia një bashkëpunim për dronet ose për gjërat e nevojshme të ushtrisë. Të qartë. Edhe sepse bashkëpunim shumë planësh pra në fusha të ndryshme. Ndërkohë i rikthehemi edhe një herë Hoxhës për të kuptuar zoti Dizdari në lidhje me xhamin që e përmendën pak më herët, prandaj thash do ta zgjerojmë pak më vonë. Xhamia Namazgjas si një qendër multifunksionale. Pra si ta kuptojmë këtë? Po lexoja që edhe turistët apo dhe çdo qytetar është i lirë të hyjë brenda. Po. Si do të jetë? Thuaj se të gjitha xhamit, cilat ndodhen në Shqipëri kanë mundësinë çdo turist që të futet brenda ta shikojë atë, sidomos ato xhamit cilat janë të vjetra. Dhe janë monument kulture, si që është Gjamia Plumbit në Vlorë, Gjamia e Tembeut në Tiranë, apo dhe në vendet tjera ku janë dhe monument kulture si Gjami. Janë disa objekte kulti ku njerësit kanë hyrë falas, turistët hyrë falas, shikojnë, i pëlqen arkitektura, vlerësojnë atë, si thuash, përjetimin historik që ka çdo vend ku ka vjetërsinë e tij dhe Gjamia Namazgjas do të luaj shumë role, jo vetëm rolin e asaj shtëpisë që njerëzit shkojnë në shtëpinë e Zotit dhe falen, por dhe rolin e atij vendi ku të gjithë janë të mirëpritur, si çdo xhami tjetër. Do ketë shumë funksione, do të ketë vende ku varet se si do të organizohet të ardhmen, padyshim, pra do të ketë bibliotekë, do të ketë parking dhe shumë funksione të tjera që të cilat do të shikohen se si do të aktivizohen, dhe se si do të jenë në të ardhmen dhe se çfarë roli do të luajnë. Po që padyshim do jetë është një pasuri e shtuar në vendit ton dhe një nevojë e plotësuar për gjithë besimtarët musliman. Dhe për këtë, prandaj e përmenda edhe në fillim që të marrim vetëm pak minuta kohë nga biseda të kërkojnë ndjesë për ndërprerjen, por është momenti kur jemi duke ndjekur drejt për së drejti në shkrimin e marrëveshjeve dhe jemi para momentit të bërjes së deklaratës së përbashkët të dy liderëve. I ndjekim edhe rikthehemi më pas në bisedë me të ftuarit tan. Dhe sportit e Republikës së Shqipërisë dhe zotin Erol Ozvar, presidenti kryesis të Këshillit të Arsimit të Lartë të Republikës së Shqipërisë të Turqisë që të firmosin. Protokollin ndërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë dhe Këshillit të Lartë të Arsimit të Republikës së Turqisë për hapjen e degës, njësisë akademike, programeve të studimit nga Universiteti Teknik i Istanbulit në Shqipëri. Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı ve Arnavutluk Cumhuriyeti Eğitim ve Spor Bakanlığı arasında İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Arnavutluk'ta akademik şube ve programlar açmasına ilişkin protokolü imzalayacaklardır. Ndoqëm disa momente nga nënshkrimi i marrëveshjes, i tre marrëveshjeve mes Turqisë dhe Shqipërisë. Edhe njëherë Hoxhë rikthehemi bashkë se e lam pikërisht tek rëndësia e xhamis për ta përmbyllur edhe tek fakti që 5000 në të njëjtën kohë 5000 besimtar mund të hyn brenda në xhami apo jo dhe është jo pak. Jo. Duhet thënë. Prandaj e përmenda në fillim dhe dua ta mbyll dhe me këtë që kjo është një ditë gëzimi për ne si besimtar, që kjo nevojë për besimtarët u përmbush. Dhe do të kenë një vend falje më shumë, do të kenë një hapësirë kur të kryejnë ritet e tyre më shumë, dhe normalisht është gjë e mirë që si xhami apo si vend falje është dhe një kompleks ku do të ketë shumë funksione të dobishme për gjithë qytetarët e Shqipërisë. Është kjo xhami e mjaftueshme për të mbajtur kapacitetin falës të le të themi ngjarjeve siç është Bajrami i Madh apo Bajrami i Vogël që shpeshherë kemi parë besimtarët jashtë vullnetit të tyre, por pashmangshmërisht për të kryer rritjen e domosdoshëm në bulevard. Jo, nuk është e mjaftueshme. Nuk është e mjaftueshme. Por që ka qenë e domosdoshme. Dhe jemi, si thua, falendëruar Zotit në radhë të parë që kjo domosdoshmëri u përmbush. Kështu që do të vijojmë të kemi përsëri falje të cilat do të zënë sheshe e bulevardit. Besoj po.
aq masa është numri i besimtarëve musliman. Ndërkohë do donim që të falenderojmë zotin Kikia për prezencën në program. Faleminderit shumë për gjitha komentet dhe analizat. Faleminderit gjithashtu edhe Hoxhën. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne edhe e vlerësojmë shumë prenin tuaj. Ndërsa me zotin Zukalin ne do të qëndrojmë edhe pak apo jo në program, kështu që nuk po ju përshëndesim për momentin. Regjia na ndihmon në këtë moment me insertin, meqense folëm për xhamin e namazgjas, për të sjellë një material të përmbledhur dhe më pas rikthehemi sërish në bisedë. Në vitin 2015, në qendër të Tiranës, nisi ndërtimi i xhamisë së namazgjas. Punimet për objektin e ri të kultit, me një sipërfaqe prej 6000 metra katror, ishin një investim i komunitetit musliman të Turqisë në vlerën e 30 milion eurove. Me një sipërfaqe prej 10000 metra katror, do të pres rreth 5000 besimtar në pjesën e brendshme të xhamisë, ndërsa së bashku me hapësirat e jashtme, 10000 besimtar do mund të falin namazin. Ndërtimi i xhamis është financuar nga Kryesia e Çështjeve Fetare të Turqisë. Pjesë e kësaj xhamie do të jenë gjithashtu bibliotekat, qendra kulturore, parkingu, kursi i librit të shenjt, salla e ekspozitave, mensa, salla e konferencave, si dhe muzeu i bashkietesës. Komuniteti musliman shqiptar ka theksuar se xhamia nuk do të jetë thjesht një vend për falje, por një kompleks multifunksional që do të shërbejë edhe qytetarëve të tjerë, sikurse edhe turistëve. Hapja xhamisë së namazgjas, që konsiderohet si më e madhja në Ballkan, do të pres rreth 10000 besimtar, të cilët nga dita e sotme do të kenë një tjetër vend në kryeqytet ku mund të dërgojnë lutjet e tyre. Vjojmë që timi në transmitim të drejt për drejt të programit jetë shqiptare të dashurmish në ekranin e RTS një HD, ndërsa kam konfirmim nga regjia, nëse ka njësur konferenca, deklarata për shtypë më sakt mes Kryeministrit Edi Rama dhe Presidentit Turk Recep Tayyip Erdoğan, të cilën ftoj që të ndjekim bashkë në këto momente. Diplomatike me Shqiprin. Tarihi balak dhe kulturel. Yakınlıktan güç aldığımız Arnavutluk'la marrëdhëniet tona miqësore me Shqipërinë të forcuara nga lidhjet historike dhe afërsia kulturore në fakt shtrihen për te një shekulli. Me konsultimet tona të sotme ne e thelluam më tej partneritetin ton strategjik të cilin e ndërtuam në vitin 2021 mbi këtë themel historik, njerëzor dhe kulturor. Shkëmbyem pikpamje të hollësishme mbi fushat e bashkëpunimit që përcaktuam në takimin ton të parë të Këshillit në Ankara shkurtin e kaluar. Gjithashtu, me deklaratën e përbashkët që nënshkruam, theksuam vendosmërinë tonë për të zhvilluar dhe thelluar Këshillin tonë në fusha të ndryshme. Ne konfirmuam vullnetin tonë për të avancuar bashkëpunimin tonë me tre marrëveshjet që sapo kemi nënshkruar në fushën e bujqësisë, arsimit të lartë dhe marrëdhënieve me publikun dhe komunikimin. Të nderuar antar të shtypit, ne i shohim nismat tona në fushën e tregtisë dhe investimeve si hapa që do të rrisin mirëqenien e popujve tanë. Në këtë kuadër, ne vazhdojmë përpjekjet tona të përbashkëta për të arritur vëllimin tregtar në 2 miliardë dollar në fazën e parë kjo. Gjatë takimeve tona, ne ram dakord të që të diversifikojmë investimet tona të ndërskjela për të përfshirë sektor novator që do të ofrojnë avantaje në kushtet e sotme. Ne do të vazhdojmë bashkëpunimin ton të fort në fushën e shëndetësisë me operimin e përbashkët të spitalit të miqësisë në Fier, të cilin ne e ndërtuam në një kohë rekord në vitin 2021. Ne gjithashtu do të ofrojmë mbështetjen e nevojshme për të përmbushur nevojat e forcave të armatosura të Shqipërisë, partnerit ton strategjik dhe alatit ton të NATO-s në fushën e pajisjeve ushtarake dhe trajnimeve ushtarake.
Ne diskutuam edhe çështjen e luftës së përbashkët kundër organizatave terroriste, veçanërisht kundër Fetos, me mikun tim të dashur kryeministrin Zoti Rama. Shpresojmë që ta vazhdojmë luftën tonë kundër organizatave terroriste në mënyrë efektive përmes vendimeve që ne kemi marrë sot. Të nderuar antar të shtypit, me Zotin Kryeministër shkëmbyem ide edhe për çështje globale dhe rajonale. Ne ndjekim me admirim përpjekjet e Shqipërisë për vendosjen e paqes dhe stabilitetit, si në rajonin ton, ashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Mizorit izraelite në territoret e pushtuara palestineze, veçanërisht në Gazë dhe Liban, ishin ndër pikat prioritare të agjendës së takimit ton. Tehdit eder hale gelen saldırganlıkları hakkındaki görüşlerimizi paylaştık. Undava pikpamjet tona për agresionet e qeverisë Netanyahu, të cilat shkojnë për teje fushveprimit rajonal dhe tani janë bërë një kërcënim për rendin global. Gjenocidi që po vazhdon prej një viti në gaz është turpi i përbashkët i të gjithë njerëzimit. Për këtë arsye, ne si komunitet ndërkombëtar duhet të bëjmë çmose për të siguruar një armpushim të përhershëm për të ofruar ndihmë humanitare dhe për të bërë presionin nevojshëm mbi Izraelin. Unë sinqerisht besoj se Shqipëria do të bëjë pjesën e saj në këtë drejtim. Të nderuar antar të shtypit, përsëri sot së bashku me miku tim të dashur Zotin Rama, do të hapim xhamin e Namazgjas, e cila është dhuratë e popullit turk për motrat dhe vëllezrit e tyre musliman në Shqipëri, me mbështetjen e entit ton të çështjeve fetare dhe fondacionit ton fetar Dianetit. Falenderoj të gjithë ata që kontribuan në këtë proces. Kjo vepër e shquar, xhamia më e madhe në Ballkan do të jetë një vend adhurimi ku do të lulëzojë ndjenja e paqes dhe unitetit, vlerat supreme të Islamit. Me këto mendime dua të falenderoj të gjithë miqtë tanë shqiptarë, veçanërisht kryeministin Rama, për mikpritjen e sinqertë. Shpresoj që konsultimet tona dhe vendimet që marrim të jenë të dobishme dhe ju përshëndes këto hapa do të hedhim neve edhe për turizmin dhe këto konsultime dhe vendimet që kemi marrë të jenë të dobishme për të dyja vendet tona. Pari dua të përsëris edhe një herë, për të disatën herë qysh kur presidenti ka ngjitur shkallët e kësaj godine, falënderimet dhe shprehjen më të sinqert mirënjohjes për vizitën sot në Tiranë, së bashku me një pjesë të konsiderueshme të ekipit ti qeveritar. E valla. Jam vërtet shumë i kënaqur që zhvilluam takimin e dytë të këshillit të nivelit lartë të bashkëpunimit, ku jo vetëm konfirmuam vendosmërinë për ta forcuar më tej karakterin strategjik të këtij bashkëpunimi, por edhe mundëm të vlerësojmë zbatimin konkret të marrëveshjeve të bëra, si edhe potencialin e jashtëzakonshëm të kësaj marrëdhënie. Presidenti i Republikës së Turqisë e përsërit sa herë takohemi dhe me shumë të drejtë që niveli i shkëmbimeve
tregtare mes Turqisë dhe Shqipërisë nuk e pasqyron ashtu siç duhet potencialin mes dy vendeve. Dhe sikundër e dëgjuat dhe nga ai vet, ambicia jonë është që sa më shpejt ne të arrim tavanin e 2 miliard eurove për të çelur pastaj një fazë të dytë me edhe më shumë zhvillim të këtyre shkëmbimeve. Nga ana tjetër, ndava me presidentin kënaqësin që në tërsin e zhvillimit shumë inkurajus të turizmit në vëndin tonë, numri i qytetarëve turq që kanë vizituar Shqiprin gjatë 8 muajve të parë të këti viti, është rritur me 85%. Dhe nga ana tjetër, duke parë interesimin në rritje të përditshme të agjencive dhe të operatorëve turistik të vendit mik, ne jemi besimplot që vitin e ardhshëm numri i qytetarëve turqë që do të vizitojnë Shqipërinë do të jetë ende më mbreslënës. Në këtë aspekt, presidenti ritheksoi dhe patjetër që ram plotësisht dakord që duhet bëhet më shumë për investime të drejtë për drejta nga ana turke në sektorin e turizmit, ku e dim të gjithë dhe fal në radhë parë zotërisë në krahun tim, Turqia ka bërë një transformim maramëndës dhe është kthyer në një vend që jo thjesht mikpret miliona e miliona turist, por edhe ka një kapacitet të dijes në nivelin e ekselencës që për ne do të ishte shumë i vyer. Nga ana tjetër, sot ne firmosëm disa marrëveshje, të gjitha të rëndësishme, por më e rëndësishmja dhe më e mirë pritura dhe pak si e shumë pritura nga ana ion ishte firmosja e marrëveshjes për Universitetin Teknik të Stambollit në Tiranë. Kjo është diçka shumë e rëndësishme në disa aspekte dhe pa tjetër që është diçka që do të sjellë një hapësirë të re studimesh të larta të nivelit të lartë botëror, pasi Universiteti Teknik i Stambollit është i kuotuar në universitetet më të mira të botës, por edhe për një arsye tjetër, sepse është hera e parë në praktikën e Republikës së Turqisë që bën diçka të tillë. Dhe kjo thjesht dhe vetëm për përkushtimin e presidentit Erdogan ndaj kësaj marrëdhënie vëllazërore. Dhe prandaj dua që ta falenderoj specifikisht për këtë marrëveshje të nënshkruar sot dhe uroj dhe dua të besoj që dhe në implementim njerëzit që do të merren me zbatimin e marrëveshjes do të kenë të paktën gjysmën e energjisë dhe të këmbulljes së presidentit, se ti kërkosh ta kenë të tërën është diçka që është jo realiste. Nga ana tjetër, ne jemi shumë të interesuar dhe pa tjetër edhe shumë të përmbushur sot, pas konfirmimit të një etape të re në fuqizimin e industrisë ushtarake të Republikës së Shqipërisë dhe në fuqizimin e kësaj marrëdhënie në aspektin ushtarak, ku dihet botërisht që Turqia ka arritur një nivel shumë të lartë kapacitetesh për prodhimin
e industrisë ushtarake dhe ku ne kemi identifikuar konkretisht investime në këtë fush. E thash në hapje të mbledhjes së këshillit dhe përsëris që unë çmoj posaçërisht dhuratën e presidentit sot në këtë kohë të trazuar kur bota ka marrë një drejtim të çuditshëm për ta thënë me një fjalë të butë për t'i dhënë ushtrisë së Republikës së Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikazë. Është një dhuratë që nuk duhet të shqetësoj askënd se kë do godasi Shqipëria, por besoj që është një dhuratë që përmban brenda një mesazh shumë të qartë të Republikës së Turqisë në raport me këtë marrëdhënie, që Shqipëria është e pagoditshme. Sigurisht që Ukraina është një temë qendrore e të gjitha diskutimeve që bëhen në këto nivele kudo, por është një temë qendrore e çdo bisede që unë kam pasur me Presidentin e Republikës Turqisë. Dhe po ashtu sot, përveç konfliktit të tmerrshëm në Ukrainë që po godet në mënyrë të pamëshirshme dhe tërësisht pa drejt, një popull që është në drejt në vetë për të jetuar i lirë dhe për ta zgjedhur vetë se ku do të pozicionohet, edhe ajo që ndodh për ditë në Gaza është një tragjedi me proporcione kolosale. Ne bashkëndajmë me presidentin Erdogan vlerësime të njëjta lidhur me agresionin rus në Ukrainë dhe lidhur me të drejtën e pamohueshme të popullit palestinez për të jetuar i lirë në shtetin e tij. Por në një pikë kemi një këndvështrim të ndryshëm, sepse duke qenë tërësisht të vendosur bashkë me Republikën e Turqisë dhe me shumë të tjerë, po flasë për këtë marrëdhënie, kundër terrorizmit, kundër terrorit. Për ne, terrori në çdo formë dhe me çdo pamje që shfaqet është i patolerueshëm. Ne jemi absolutisht dhe kemi votuar në mënyrë të përsëritur në Këshillin e Sigurimit për një armpushim që patjetër duhet të nënkuptojë dhe lirimin e mjeshtër të gjitha pengjeve, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend në të ardhmen paqësore që duhet vendoset mbi dy shtete sovrane, Izraeli dhe Palestina, të cilat duhet jetojnë të sigurta dhe nga ana tjetër askush nuk duhet të vërë në pikpyetje të drejtën e ekzistencës së tyre. Pas kësaj vizite dhe këtij momenti kaq të rëndësishëm, të cilit i shtohet si një vlerë e madhe edhe hapja e xhamisë së madhe të namazjas, presidenti do të niset për në Beograd. Dhe e sjell këtë në vëmendje për t'ju kujtuar të gjithëve një fakt historik. Republika e Turqisë, kur presidenti Erdogan ishte kryeministër, e ka njohur Kosovën e para. Por nuk ka qenë një njohje e Kosovës e para thjesht zyrtare dhe diplomatike. Ka qenë një njohje e Republikës Kosovës në kohë reale, në sinkron me punimet e Parlamentit Kosovës, dhe kur momentin kur në televizor
për para të cilit ishte mbledhur gjithë qeveria me atëherë kryeministrin dhe sot presidentin, deputetët e Kosovës kanë ngritur dorën për të miratuar pavarësin, qeveria Republikës Turqisë ka njohur në Kosovë. Pra, një mik më të pa diskutushëm në të gjitha ditët se sa Turqia dhe presidenti Republika Kosovës nuk e gjenë dot asë gjikundi. Dhe ne ndajmë shqetsimin që situata mes të dyja shteteve duhet përmirësohet dhe se dialogu duhet të prevaloj. Dhe e them këtë për para një personaliteti që dialogun e ka pasur dhe e ka mjetin më të zakonshëm të punës me të gjithë dhe gjithmonë. Zoti President, nuk dua të zgjatem më tutje, dua edhe herë t'ju falenderoj dhe t'ju siguroj që pjesa e mërzitshme e ditës mbaroi. Dhe fillon një pjesë tjetër ku jam i bindur që për ju do të jetë një gëzim i posaçëm, se jo vetëm ishit zëri i komunitetit të besimtarë musliman shqiptar, përpara komunitetit musliman turk, duke garantuar mbledhjen e mjeteve për ndërtimin e xhamis madhe, por keni qenë në çdo rast kur jemi takuar shumë i vëmendshëm dhe këmbëngulës për të parë këtë ditë sot. Dhe jam i bindur që juve në Turqi keni xhami shumë të bukura. Por ajo xhami që do të shihni sot do të hyjë në koleksionin e xhamive më të bukura të ndërtuara në kohët moderne. Dhe pa diskutim që kjo është në radh parë merita juaj, sepse kujtoj shumë mirë jemi takuar për herë të parë. Dhe në fund të takimit kur unë erdha kryeministri sapo zgjedhur në Shqipëri, ju e bëta dhe dorën këshu nga dera dhe erdi projekti dhe më thatë, ky është projekti i vlazris shqiptarë të turë. Unë kisha vrejte për projektin dhe ju më thatë, projektin po të alë ty se si do duket, xhamin duhet vi të hapë me ty. Dhe pas pak, unë do t'ju shoqëroj me shumë kënaqësi dhe shumë i nderuar, sepse të gjitha ikin, por shtëpitë e besimit mbeten edhe kur emrat tanë përveç tuajt të harrohen. Rikthehemi në studio të dashur miq, pas mbajtjes së konferencës së përbashkët, deklaratës për shtyp në fakt midis presidentit Erdogan dhe kryeministrit Rama Zoti Zukali, një deklaratë për shtyp që kulmoi në disa momente. Çfarë veçanërisht turhoi që vëmendje nga të gjitha deklaratat e dy liderëve? Vërtet deklaratat që janë firmosur janë deklaratat e nevojshëm edhe për çdo takime, për çdo delegacion që bashkohen kurdoherë, që vazhdojnë këto takimet në Ankara ose në Tiranë. Kurdoherë shtohen, edhe me një nivel të lartë shtohen, sepse
Këtu edhe Shqipëria ka fitim, edhe Turkia ka fitim, edhe miksin e kemi me kindra vjeçare, pandaj ajo është një avantaj shumë e mirë, edhe jemi një partner strategjik. Nga çdo anë, edhe në ekonomik, edhe në ushtri, çdo sektor jemi bashkë. Po duke u ndalur tek ushtria, zoti Zukali, kryeministri Rama tha se nga Turqia ka marrë dhurat drona kamikaz, por mos u shqetësoni se për çfarë do t'i përdor Shqipëria, tha kryeministri. Ju si e shihni këtë dhurat, këtë lëvizje? Shqipëria këto dhuratat i meriton, vërtet, sepse Shqipëria është në një vend shumë strategjik edhe e dominon të gjithë Ballkanin. Edhe bashkëpunimi e Shqipërisë me Turkinë, në këtë zonë, Shqipërinë edhe më shumë të ta lartësoj, sepse Turkia Shqipërinë e do si një vëlla, edhe kurdare ka kujtë. Po, a i nevojiten Shqipërisë mjetet të tila luftarake, ushtarake, si që janë dronat kamikaz? Po. Ato ose të transportojnë këtu, ose të provojnë këtu, jo vetëm drone kamikaze, edhe çdo gjëra nevojshë pajisje ushtarake, edhe në kohën e komunizmit kishin hapur ato fabrikat, ose ato vende. Po ka nevoj Shqipëria për to sot? Ka nevoj, pse mos ketë nevoj, sepse bota gatikitane, duhet për të prezentoj veten edhe të tregoj fukinë dhe atyre shtetëve të armikëve, sepse ka një realitet. E kemi Serbinë, sepse ka një projekt serbo-slav. Pse Shqipëria të jetë e fukishëm, Shqipëria të provoj, Shqipëria të dërgoj ato armet në Kosovë, në të gjithë rajonet e Ballkanit. Në gjithatë, zoti Zukali, presidenti Turk tha dhe rikonfirmoi që Shqipëria është vendi mik, rikonfirmoi partneritetin strategjik, por tha, midis të tjerëve, ashtu si u përmendë gjatë bisedës më përpara, që ka një lidhje të veçantë dhe jo më kot, sepse ju po më thonit pak më herët që Erdogan është rritur në një zonë me shqiptar, apo ju na tregoni pak një lidhje me këtë? Vërtet ashtu, sepse Erdogani, presidenti i Turkisë, i nderuari, jeton, ka lindur, ka jetuar në kohën e kur ishte i ri, në Kasımpaşa në Beyoğlu. Edhe dhe ato zonat, me shumicë jetonin shqiptarët. Edhe miktët e Erdoganit, me shumicë ishin shqiptarë edhe në gjami ka atje, një gjami, në zonën e asaj gjamisi, këta kurder lodhin futbol. Edhe shokët këtia, i benin ato ndeshja, me shumicë ishin shqiptar, do t'jap disa emra, sepse njeri ishte futbolisti shumë i femshëm, në arenën ndërkombëtare, Nevruz Sherifi, eshte me origjinë nga Kolonja, edhe Irfan Belgiu, i kam mikë, i kam familjarë këta, edhe aju është mikë i shumë ingushtë, zoti Erdoganit, bashkë kanë lozër futbol, edhe akoma atë miksinë po e vazhdojnë. Su që lidhjet i shpirtërore me Shqipërin, ka ishën që në fëmërin e titërëshme, në njën e titërëshme? Edhe vete ka dekleruar, sepse ato komshitë i kishte me origjinë shqiptare, gata, ka marë shërbime, ka i kanë fortësuar me njëri tjatëri atë miksinë. Po që nga fëmiria ka rridhur shumë ujë, kam përshtypin dhe nuk e di sa ruhet mardënja dhe a ka menduar për këta shokt fëmiris për t'i vendosun poste drejtuse në Turqi, apo jo? Ashtu, vetëm ato mardënjet akoma të të lartësojnë edhe më mirë të obenë, unë ashtu mendoj, sepse Shqipëria i ka nevoj këto gjera. Zoti Zukali, më lejonit ju pyes edhe për një aspekt tjetër rajonal që nga prek shumë çështja e Kosovës, sepse u përmendë edhe në deklaratën e përbashkët për shtyp të dy liderve. Me njerë zoti Erdogan do të niset në Beograd, edhe zoti Rama në një farë mënyre e shpallja të negociator të mardënjeve midis Serbisë dhe Kosovës, duke e konsideruar një aliat shumë të rëndësishëm edhe për çështjen e Kosovës. Mendoni që zoti Erdogan do të ketë një ndikim në, le të themi, në zgjidhjen e ngërçit përsa i takon edhe negociatave midis Serbisë dhe Kosovës? Vërtet, tani edhe zoti Erdogani, edhe zoti Rama janë lider strategjik të fortë, edhe shumë mire dominojnë të gjithë zonat, sepse edhe zoti Erdogani në luftën Ukrajinës e Rusisë mori shumë inisiativ, edhe shumë problemet të
Evropës ose të botës i ka zgjedhur. Pse mos e zgjedhin, sepse Vučići ose serbët kanë nevojë për Turkinë. Turkia do t'i ndihmojë. Vetëm edhe neve si shqiptarët të Turkisë, edhe unë jam me dy shtetas, vetëm unë them për Serbinë po t'i japsh 1 ose 2, më neve kërkojmë 20 ose 40. Neve e meritojmë pandaj. E qartë. E meritojmë absolutisht dhe ne vlerësojmë shumë po për ta mbledhur. Sepse po. Neve jemi në brumën e Turkisë. Kurdoherë në kohën e sultanëve, në kohën e otomanëve, 36 sadrazam pashallarë vezirët, po. Të tërë ishin me origjinë shqiptar. Po. Në palatin e mbretërorëve ajo gjua e dyta ishte Shqipja. Edhe disa pashalarët nuk dinin as turkisht, osmanisht, po. Edhe e kishin emrin, Mere Mustafa Pasha. E kuptoj. Kështu, edhe shumë njerëzit ose babalarët të kombit në parlament, në po. Kohën otomanizmit. Historia ose, e ka të rëguar, po, atje, që... edhe kur është krijuar shteti turk, po. Laik, Republika e Turkisë, të gjithë ata dëshimtarët Mustafa Kemal Atatürk-ut, me shumicë ishin nga zona Ballkanit edhe nga zona Shqipëria, edhe gajdim këto, të tërë kur i vizitojmë në Anët Kabir, kje është mozoleumi Atatürk-ut, atje i shkronë, ka lindur në Kolonjë, ka lindur në... Kjo është emocioni veçantë pas po, kur zbulojmë. Po, në Korçë, në Shkodër, po. Ose në Prishtinë, në Prizren, në çdo vende. E tregon kjo, sepse shqiptarët vërtet kam punuar për Turkinë, Turkinë nuk e kanë ndarë, edhe kanë marrë shumë inisiativë, babalarët e kombit kanë jetuar atje, alfabeti Stambolit është provuar atje. Shtu që fjetë e historisë me të ushinë në lidin në shumë e vërtet, shumë e vërtet, dhe ne vlerësojmë shumë, zoti Zukali, që ishte fat për ne që ju gjetëm në Tiranë, edhe që komunikuam së bashku për këtë vizitë të rëndësishme të presidentit turk Erdogan. Faleminderit shumë zoti Zukali. Edhe unë ju falenderoj. Ju uroj suksese. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit. Do të zhvendosemi në anën tjetër të botës sepse shteti i Floridas po përballet me situatën më të pazakontë për shkak se është goditur nga uragani Milton, i cili jo vetëm ka shkaktuar dhe dëm dhe ka bërë dëme katastrofike, por madje ka marrë edhe jetë njerëzish. Do të kemi një insert dhe më pas një lidhje të drejtë për drejtë.